mos pra e paska në doram, nuk shrëshkasin dot gjyqtarët e gjykatës së lartë nga fakti ose të pranojnë ata që mund të bësh pal në apel. Duhet lajësisësh nga mend. Hmm. Pra gjyqtarët, pra nëse nuk e di Po, ditën të gjithë ata që njohin të drejtën e pritjes. Nëse lajthis kanë këta të shpërndarë, se ka kadrë atëre, ose si ka kadrë që të duja të lajthisin edhe këta të gjykatës së lartë pastaj. Vendimi ka dalë me 20 ca dhjetor, 27 dhjetor, është bërë publik sot. Po dakord. 3 muaj. Oj, atëherë ndryshoni, ke ndryshuar mendimin komplet. Shkalla parë mori ja 4 muaj, kjo më ishte 2 palë zgjedhje. Partia Demokratike u la pa avulën. Pa i ka kap Amerikën, jo më gjykatë e lartë. Më pas, më pas. Po. Ata nuk kanë se si ta mbajnë këtë pafund. Dhe i kanë thënë gjykatës apelit që do të shqyrtosh në këtë rrugë. Prova dhe 11 vjetorit, po. Me këtë vendim, këtë i ka thënë, pra. Vula i këtë shqyrtosh Partisë Demokratike. Po prit, mo t'i shqyrtoj njërë, po t'i shqyrtoj njërë, mo si pa shqyrtuar. Sigurisht, po sigurisht. Po kjo është qa që ndodhë tu. Sigurisht që mund bëj një gjë tjetër. Përse i kërcet telefoni, përse i apeli lajstit dhe merë një vendim dhe detyrohet shkojnë prapë ke gjykatë lartë në ti në formë. Pra, unë nuk kam dilemë ke kjo pjesa. Po të paktën që kanë shkruar, është e sigurt që vendimi qon vulën atje ku janë antarët. Pik. Te rithem me Pasaj, pjesa tjetër, nuk e një kështu, dëgjom, me këtë, se unë mendoj kështu e tjerë, kjo ka kështu në realitet mediatik, vetëm tryezash, një fakt i cili është i pamendushëm, ka qenë i pamendushëm. Nëse do t'ja bonim ne, këtë Parti Socialiste, kur ishte në opozit, dhe mund t'i ju kishim bërë pa fund nga të tila, po ishin pamendushme, sepse nuk i ishte ky qëllimi, shpartalohesh opozita, kur vinin me val kundër Ramës deputetët dhe thonin, si mund bëjmë ne marveshje kundër Edi Ramës, dhe i thonin, jo, nuk keni punë me ne. Vazhdoni këtë punë e keni nga kampi tjetër. Këtu me majorancë nuk nga trojni, kjo ishte situata, sepse du të qëndroj majoranca dhe opozita. Dhe më nërë një gjë, ne nuk ishim shumiste cilësuar. Dhe mund nga leverdiste që të kishim një grupë prej këtyre që të nga bënd të shumiste cilësuar. Jo, nuk e bëm. Bëm marveshje për kod konsensual në 2008-ën, marveshje për kod konsensual në 2012-ën. Si pas jush, a i ka kapur Amerikën, që e ka gjukat në lartë. Po pse ty të duket për të qeshit korruptosh zyrtarin më të lartë, të duket për të korruptosh zyrtarin më të lartë FBI-së. Si mund të uleni nën penxhere dhe të vdëgjoni pralla 50 vjeç më mund të gjej pralla, po pralla më ju të vërona i pralla dhe atje dhe gjdo të darë. Ta ka shkruar prokurori Amerikan. Mbyllë goja dhe nuk flitet. Sepse Edi Rama ka shkruar te pralla. Edi Rama ka shkruar te pralla. Pse e lakë komisioni e ti morë për Megoni Gali? Te pralla e ka shkruar. Pse nuk është sistemi drejtësis Amerikane a i që kishit bërë juve që menë që telefon dhe i thujë për ishë që bëja shumë a ka thënë që prokuroria që aja akuzonte për korupcion. Po jo, prokuroria me Goni Gali. Po pse se bërë komisioni e ti morë për Megoni Gali? U rëzuaja. Po ndaj po them që keni këtë marveshje. Të gjitha me rrëmë. Po që nga pengon ne? A mirë, ashtu. Po që nga pengon ne në të sëri? Dakor, pra, ne po flasim në gjendjen aktuale.